Skafe turistik ka kohë që shihen të shkëputen nga limani Sarandes me grupe turistësh në bord që kryesisht janë të huaj. Drejtues të skafeve thonë se ata i kanë ndezur motorët jo vetëm tani në prill, por qysh në mars e më herët akoma. Mirë duke, sinjalet e para, kam bërë janë 3-4 rrugë të huaj me turistën, me këta indianët, nga vende të ndryshme, jo fiks fare, mirë duke në gjërat. Një prej operatorëve të guidave lundruese thotë se sidomos tani në prill, daljet në udhëtime turistike janë aq të kërkuara sa atyre duhet të punojnë me 2 turne për rezervim udhëtimesh. Dita ditës po shikojmë një fluks më të madh. Shkojmë edhe në veri edhe në jug. Rojde, Gremina, Kakome, Krorës, Kepiqefalit edhe plazhi ushtar. Edhe pastaj shkojmë edhe nga ana tjetër për në Ksamil. Ulbarda, është manastiri, ishujt në Ksamil. Nga të doj turisti, ne ndjekim dëshirat e turistave. Me 2 turne, punojmë edhe para dite edhe mbas dite. Skafistët tregojnë se këtë verë po i kushtojnë më shumë rëndësi lundrimit të sigurt, ndërkohë që ofrojnë kushte më të rehatshme në udhëtim, duke shtuar deri edhe nyje hidrosanitare. Ne kemi një tualet faktikisht për të mirë për turistët që të duhet shumë. Ne bëjmë një salloni që të rinë sa më rehatshëm turistat, të ndjen më rehat. Varka është shumë e sigurt. Dhe ja tani po vëmë të dajgjetë që sa më të sigurt. Njerëzit e kishë dhe vania është varkë shpëtimin vetë. Ndërkaq drejtuesit e skafeve presin nga strukturat shtetërore që të bëjnë ndarjen e vendeve të ankorimit të mjeteve turistike nga ato të peshkimit dhe që sasia e licencave të mos prish cilësinë e shërbimit të tyre. Po duhet një ndarje turizmi me të peshkimit. Është më mirë, është më bukur, është institucioni që duhet ta vendosë. Se ato varkat e peshkimit janë defektoze, rinë këtu e kanë bërë si parkim, ato po më na spakuajnë. Atë prish limanin e kanë qenë limanin. Këto ankesa që ti them unë, i kanë bërë dhe turistat. Sipas burimeve bashkiake, flota e mjeteve të vogla të lundrimit shkon në 109, nga të cilat 58 janë motora uji dhe 51 skafe turistike.